expoziție. Jam të vënu shumë të mënu me kohën disponim sot. Veçanërisht sot, se më desht pa tjetër me dalë për shpisë, për ndryshe ka kap një lloj depresioni, kisha me thonë depresion i shtartzanis për quj. Jam fillim të shtartzanis dhe më ka dosh pa tjetër më qu me shku sot e kam kontrolën të ginekologu edhe me po ku jena, qysh jena, tek jena. Mi thonë, është normal kjo farë pune që unë s'pomi më qupi kredetit. Shumë femna të na e kalojnë një të situatë. Edhe bile edhe shumë a keq. Vazhvarësisht prej personit edhe prej hormonëve edhe prej shumë elemente tjera që dikush e kalon ma let, dikush ma vështir. Unë e shtatzanin e parë e ku pas shumë ma let. Me rënuqin, është edhe mosha këtë bëj se e ku pas ma let. Unë e me vëzit edhe me fols po bëjka. Këtë gjë problem. Kështë i kur të vëzit që posod, je shumë aher i kësaj pune. Okej, që ta shme me fol. Rrugës për te ginekologu edhe me pa që shë kom gjendje shëndetësore. Gjendje në mendore se ka mirë. Definitivisht nuk e ka mirë. Kretë që ka muj me përshkru me fjallë të vogla, me fjallë të vogla, më të lashtë, që përta e ka nga florit, me fjallë të vogla, jem të di shumë e lodhën, shumë mund, të nkohën po mundën, të nkohën jem në vjelje, hormonët i kam katastrofë, një farë loj depresioni, letë më thamë, në kështu si natyrë jam shumë e hapën edhe shumë pozitive, i marë sanët, mundona i marë sanët pozitive, se këtë cili kena momente që nuk timi mirë, po përgjësi jam karakter pozitiv, po jo që sa i herë, dhe në gjithë sen po shë zi, keq, pse, kisha kajtë në gjithë sekund ditës, edhe isha një keq për vetën temë, për palidhje, se po ku do është ta me dalë që shumë femrat e na kalojnë që gjendje, po nuk e kanë atë luftin edhe luksin për mi uan ku dikujt edhe për unë s'po njëna mirë edhe me pushu. Fatë këtësisht, se janë shumë elemente tjera që nuk e ajopin gjatë mundësi, shumë herë jetojnë bashkarisht me antarë tjerë të familjes, keq kuptohet, nuk kuptohet, edhe peni, edhe qëtar si do mos që shfar gjende jo, shumë mendojmë për femnat që nuk e kanë që të thmanin unë që fare ka, mirë kuptimin prej burit, prej familjarve, prej. Kështë që ato që është adzane më kuptojnë, po gjithë shka është për mi, se s'po du me njës videon me ankesa dhe sa keqë për njëna dhe sa jam e fatë që jam shtatzane edhe që me prens një bëm posh. Kështë që pesaj që kalohet, kretë kjo hjek edhe di që kalohet, me nësë po prens më artita edhe me përjetu me që jenë nën prapë për fëmijën e dytë. Botë forta me di që jem të boni një krijesë, kështu që jam lenë për se cilën sfide dhe se cilën emocion, keq mirë, cilën do situatë që jem me te kalu, sa ma letë, sa ma mirë. Aja që të durë? Në 9 plus 5? Në 9 plus 5. Në 9 plus 5?
plus 50 ditë, do më gjatë e 68 ditë. Mirë po, minus 14, që në kuptan 54, që s'ki vetisht të zonë ditë në kondicionit. Po, 14 mas. Po. Që e duhet, kontë? Koma? Aha. Koma një... Koma, si zhopa. Po. Dhe këtu i kom dora një, dora. Përgjimia shumë mirë. S'po du me folë, ashtë që ka po shapës. Edhe unë po të duke qaq. Po me periona me qaq. Djoj, po më duke. Po, periona. A dhe të gjinë djoj, ja? Po. E që qaq? Ka dy dosat. Shlo, po të duke në rrës. Ki mas... Djoj, se... Kjo është first mass screening. Okay. Në nësime detektive të anomalive, da nësë më rrëmë. Okay. Edhe, shko dhe, në kështë për siguri maksimale, të thëmë është ajë 99.8% siguri, është ajë një fatë një të testi më bo, ajë në precit mund më bo në masë të të gjitha, në të gjeni ose dhe në të plus 5. Po, kjo është një të të majë sigur, ta. Po. Është e njëta që i kemi bo dhe në të parë, në po? Kur kemi bo ato? Ato në Amerikë kemi bo. E gjithë që i kemi bo... Shënë zëman dhe të vedesin të pagu kompani të sigurin, në të bose këtë dojnë sigurin. Po. Atem. Shko lidhe, do të është një me botin. Sa kërë analizën, edhe që tash me shku në shpe, me pushu pak, se zakon njështë që mësu me aktivitetet që të nëndë, jo, të fundin. Jo, në veç që në krevet, që una me hungrë, diçka si bebe, po të falesht. Ishtë që kjo ditë pak ma me angazhem, ditë e mjeko. Yeah, don't worry about it. Okay. Do you see how tiny he is? I love him so much, baby. You can touch. Yeah, his sheep. Tiny. Not too much. You like sheep? Like that. You can touch his sheep. Yeah. Welcome home, buddy. Oh, he's sleeping. Ronnie, who do you think he looks like? Mm-hmm. Like you? Yeah. Let me see. Who oh, yeah. Ronnie. Does he have a brain? Yeah, of course. Tiny? Tiny. It's gonna grow. I'll get as big as you. Hello, everyone. My name is Saho. I am so cute. Për fund, po du me nda një thënje popullore. Një nën nuk është prehekuri, por duron gjithçka për fëmijën e saj. Një nën nuk është bateri, por zgjat gjithë ditën kur bëhet fjalë për fëmijën e saj. Një nën nuk ka 7 jetë, por do ta jepte edhe të vetmen që ka për fëmijët e saj.